Një tjetër festival që do të pasuroj jetën kulturore në kryeqytet e që do të nisë të hënën, kështu që duke qenë se jemi pak për para vikendi, do t'i zbulojmë disa prej detajeve të edicionit të 11 Summer Kultit bashkë me Elmaze Nurën. Jeli, përshëndetje, faleminderit shumë që jemi ne. Faleminderit, faleminderit me Diana për ftesën. Është kënaqësi që të flasim për këtë edicion, 11 me radhë. Shpejt po kalojnë në vitet, tashmë po besoj ai vetë është në trajektorën e tij, por besoj çdo vit duke menduar se çfarë të sjell një risi. Kështu që cili ka qenë ndoshta motivi kryesor i punës së këtij edicioni? Motivi kryesor i punës ka qenë që ti japim shans regjisorëve të ri që të prezantojnë punën e tyre. Ne shohim që në të gjitha teatrot, në festivale, gjithkun jenë regjisorët e konsoliduar që marrin pjesë në shfaqjet e tyre dhe që realisht ka shumë pak vend për regjisorët e rinj. Edhe pse unë me që jam profesoresh në Fakultetin e Arteve, shoh që kreativiteti dhe risit edhe inovacioni në krijim të rinj teatrore, kryesisht vjen nga të rinj, sepse ata kanë mundësi më shumë të eksplorimit, kanë një shpirt tjetër prej atyre që janë më të konsoliduar, të cilët janë në stilin e tyre, dhe ky eksperimentim, kjo kërkesë e tyre që gjithnjë të jenë më mirë, i bën ata që të jenë më inventiv se sa të tjerat. Por që sigurisht është vështirë për ta që të gjejnë më njëherë rrugën për promovim. Kult klubi gjithnjë ka menduar për artistët të rinj. Dhe kësaj rade, edicionin ja kushtojmë regjisorëve të cilët janë nën moshën 35 vjeç dhe që kanë krimet e tyre të denja për prezantim. Për dalim prej aktorëve, për regjisorët është me pështirë të prezentohen. Për arsye se aktorët në mënyrë deshën në posdeshën regjisorët du t'i marrin pa tjetër, ose teatrët du t'i marrin pa tjetër, sepse një rol të 20 vjeqari nuk mund t'aluaj një 60 vjeqari, kështu që vetë tekst e kërkon që edhe aktori i rritë jetë në produksione teatrore. Kështu që jemi fokusuar kësaj radhe tek regjisorët e rinë dhe që janë regjisorët që në vinë dë tren në fakt nga Kosova, dë nga Shqipria dhe një nga Macedonia, është një kompeticion në barë komtari regjisorëve të rinë. Janë 6 shfaqe të cilat për 2 shfaqe për natë që do t'ipën dhe që po besoj që edhe juria që është një prej Kosove, një prej Macedonie, prej Kosove kemi profesorin Besar Zahidi, prej Macedonie kemi regjisorin Ilber Nuredini dhe nga Shqipëria kemi aktorën Suela Konjari, të cilët do t'i vlerësojnë këto shfaqje dhe që do t'kenë 6 çmime janë për këto shfaqje. Tash të shohim, do më thënë se si do të prezentohen dhe sa do të pëlqejnë qoftë nga publiki, qoftë edhe nga vetjuria profesionale. Fakti që ju prej shumë vitesh jeni pranë studentëve dhe duke pa edhe vullnetin e tyre dhe dëshirën e tyre për të arritur sukses në profesionet që ata zgjedhin, sa ju ka shty që me kriju diçka të tillë si që është ky festival në mënyrë që ata të kenë mundësi ndoshta pse jo edhe për herë të parë ta prekin skenën, ta ndjejnë publikun, ta sfidojnë veten në një konkurs? Në fakt, në aspektin e festivalit, ndoshta mund tjetë edhe për herë në parë për disa për tyre, por që skenën ata e preku në dhe gjatë studimeve, dhe që etet e konkurimit, një konkurim idej, një konkurim motivues, jo konkurim i cili do t'i lëndoj ata, por një konkurim motivues, ku dikush do t'vlerësoj punën e tyre, sigurisht dëmë tanë që do t'jetë interesant për ta. Shumë për i tyre e kanë marë me shumë seriositet ashtë prezentimin dhe që unë jam e lumëtur që ata janë duke më dje mirë, me kanë kontaktuar gati për çdo ditë për punën skenës, ne jemi në bashkëpunim me Teatrin Dodona, Teatri Dodona i ka kushtet optimale për këto lloj shfaqjesh që të shfaqen aty. Përveç këtyre shfaqjeve, ne kemi edhe 2 trajnime të cilat i ofrojmë gjatë këti edicioni, që është një trajnim i vallëzimit, të kemi një prej koreograf më të mirë shqiptar, që është Arjan Sukniqi, dhe një trajnim për pikturën, që është Ardiana Sedaj, një piktore cilë është një e konsolidume piktore shumë e mirë, cilë është nga Kosova.
Përveç këtyre, kemi edhe njerëz të cilët i kemi angazhuar kritik teatror, të cilët do të shkruajnë për shfaqjet e këtyre regjisorëve. Në këtë periudhë mediana që jemi duke jetuar ne si artistë teatrit, kemi humbur sensin e kritikës. Në kohën kur qoftun kur kam dalë nga studimet dhe kam filluar me shfaqje, qoftë të tjerët më përpara, gjithnjë kemi pasur edhe një sy kritik i cili na ka ndihmuar qoftë të gdhen ndrimin më tutje, qoftë të na afirmoj punën që ne kemi bërë. Dhe që këtyre të rinjve në fakt pi mungon një pen e tillë. Dhe nga kjo kemi marrë një prej atyre që në kam insistuar shumë që tjetë në vlerësimin e këtyre shfaqjeve, që do tjetë Albana Biçiri. Unë e kam vlerësuar gjithë një penë në saj dhe po besoj që do të bëjë një punë shumë të mirë. Kemi edhe muzikë për ata që në fund të shfaqjeve. Mirë, po nuk e kemi koncentruar festivalin të pjesa muzikore. Pse, sepse dua që ta vlerësoj teatrin. Ai publik i cili vjen, mos të vjen për muziken, po le të vjen për teatrin. Muzika le të jetë në funksion të teatrit, po jo teatrin në funksion të muzikës. Kështu që po besoj që jemi mirë, jemi rehati, kemi mbaruar punë dhe le të shpresojmë që të hanen dhe të shkoj shumë mirë. Të mërkurën, pastaj kemi një konferencë teatrore ku po ashtu do t'ja kushtojmë të rinjve, regjisorëve të rinj, të cilët do të diskutohet për mënyrat se si mund të gjindën rrugë që ata të krijojnë një partneritet institucional dhe financiar në mënyrë që të mbështetin projektet e tyre dhe që ata të kenë një loj mundësie që të punojnë në teatro me një kuotë të veçanë. Për shembull, në qoftë se janë 5 projekte teatrore në një teatr profesionist ose në teatrin kombëtar, eventualisht që njëri prej tyre t'i takoj regjisorëve të rinj, sepse si që thash në fillim të bisedes, ata në fakt në mënyrë të pa barabartë konkurojnë me regjisorët e cilët kanë një jetë të tërë në teatr. Pra përmendet që Dodona, Teatri Dodona i përshtatet shumë mirë konceptit të festivalit edhe këtë vit do të jeni të koncentruar aty për gjithë publikun që është interesuar të vi edhe të përkra artistët e rinj, por edhe të ndjek shfaqjet. Po, do të jemi në Dodonë. Mirë, jemi do të edhe vikendin për para se të njësë kjo edicioni i 11-të, pra punët kryesisht kam përfundu, a ka qenë sfiduse, a i një përbalë më ndë një sfidja të organizimit të këti edicioni? Në fakt, punët kanë shku mirë në barë, kemi punuar shumë, por që po besoj që kanë qenë të frytëshme, kanë qenë punë pa presion, punë të cilat i kemi mbaru me shumë sportivitet, me dashamirësi dhe me një komunikim dhe korektes maksimale prej palëve me cilët kemi pasë të bëjmë. Nga edicioni i kaluar, ndoshta nëse bëjmë një krahasim, sa ka interesim të publikut për të ardhur dhe për të ndjekë shfaqjet? Interesimi i publikut nuk është që nuk ekziston, por që varet natyra e shfaqjeve që i ofron. Unë besoj që targeti publikut i cilin e kemi në këtë festival, sigurisht që ka për këtë edicion, sepse janë pikrisht domethënë të rinjt dhe njerëzit janë të interesum që të vinë dhe të shohin këtë artist të rinj. Unë besoj që ka publik, varet domethënë se në cilin gjilin, në qëfar formën, në qëfar formatë. Hyrja është e lirë për gjithë? Po, do tjetë sigurisht që do tjetë hyrja e lirë, sepse unë pa tjetër insistoj dhe dua që puna këtyre regjisorve të rinjtë të depërtoj lirëshëm edhe njerëzit mos të kenë hezitim qoftë edhe për në punën një bilete që talen që mos të vinë që ta shohin. Ose kolegët e tyre të fakultetit, ose studentet tjerë të fakultetet tjera, ose të kolegjeve tjera, unë dua që pa tjetër dhe më të në gjithë bina të shohin. Mirë, nëse mundeni me ndoa me ne ndo një detaj nga edicionet e kaluara të këture regjisorve që u bëm pjesë në shtapërherë të pare këti festivali, sa ka qenë të shtakë kjo frymzues apo motivues për të vazhdu edhe me punë të tjera ose me projektet të tjera? Unë besoj që regjisorët kanë ndonjë idhull tyre ose dikën që ndjekun hapat e tyre,
Nuk e di, nuk kam shumë informacione për mënyrën se si ata operojnë, nuk ka në fakt një vetëm dy prej tyre, katër të tjerët janë që i kemi selektuar në bazë të performancës së tyre që kanë pasur, por që jo detyrimisht në këta katër të tjerë. Jo, mendova nga ata që kanë qenë viteve të kaluara, çfarë kanë qenë komente tyre pasi ka përfunduar festivali. Natyra e festivalit kësaj radhe që të jetë në moshën 35 vjeç, sepse festivali gjithnjë gjenie temë të veçantë, cila do të jetë tema. Me një temë të tillë nuk kemi pasur më herët, kështu që të tjerët të cilët kanë qenë domethënë që janë dha me ato të paktën kështu na e kanë komunikuar me përshtypjet më të mira për aktivitetin, por që kësaj radhe kemi shtuar edhe aspektin e konkurrencës, që deri në edicionin edhe 10 edicionet e tjera nuk e kanë pasur. Kësaj radhe kemi futur edhe aspektin e konkurrencës, që tash do të jetë një konkurrencë shëndoshme brenda. Jo një konkurrencë ku do t'i bëj agresiv, po një konkurrencë e shëndosh që ata të cilët janë të mirë, qoftë regjisor, aktor, ose shfaqje të plota si produksion, le të shpërblejnë për punën e tyre, po që jo gjithnjë të qëndrojnë aty dhe të mendojnë që e bëra po se bëra mirë. Mm-hmm. Si që thash edhe për punën e një pene kritike mm-hmm. që neve na mungon për punën e shfaqjeve, po jo vetëm për shfaqjet, po e shoh që aspektin kritik është duke vuajtur i gjithë spektri artistik. Mm. Urojmë shumë që gjithçka të shkojë mirë në këtë edicion, sigurisht se RTK do të përcjellë edhe nga afër, edhe në edicionet e tjera të pasdites, por edhe në programet e tjera do të sjellim detaje të këtij edicioni të 11, i cili pra siç e tham do të nisë këtë të hënë. Faleminderit shumë profesoreshë, ishe me ne sot. Mediana, faleminderit shumë. Shumë kënaqësi.